Përshëndetje nxënës të dashur. Mirë se po takohemi përsëri me mua mësuesen Aulon. Shpresoj se nuk po keni ndonjë vështirësi të madhe në përfundimin e detyrave të shtëpisë. E tani do të vazhdojmë me zhvillimin e njësisë së radhës në lëndën e gjuhës amtare, klasa e tretë. Njësia e radhës të cilën do ta zhvillojmë së bashku është tregimi i hënës. Dëgjojmë vëmendje tekstin e pastaj e diskutojmë së bashku. Por derisa unë lexoj, do t'ju kisha lutur që ju t'i shikoni fjalët të cilat i kam bërë me ngjyrë të kuqe. A jeni gati të më dëgjoni? Fillojmë. Me hënën kam pasur miqësi të vjetër. Sa herë kam dalë në dritare, ajo më ka treguar diçka nga ato që ka parë e ka dëgjuar. Ja që më ka treguar një herë. Një natë e kisha hedhur vështrimin në një kopsh të vogël, të rrethuar nga të gjitha anët me pemë. Aty na ishte një kloçk me 11 zoqë, që rani në barin e gjelbër. Aty kam par edhe një vajzë të vogël, që i ndeqte nga pas me një thupër në dorë. Pula ka kakarisur e friksuar dhe i kam buluar zosh me krahet e saj. Në këtë ko, ka dal baba i vajzës dhe ka qurtuar atë. Vajza ka ullur kokën dhe është larguar. Kurse on, kam vazhduar rrugën time në qiell. E shohim pjesën tjetër? Natën tjetër e kam hedhur prap shikimin nga kopshti i vajzës së vogël. Gjithçka kishte rënë në qetësi. Nuk ka kaluar shumë kohë dhe vajza e vogël ka dalë përsëri. Ka shkuar me hapa të lehtë gjertë e qymezi, ka tërhequr llozin e derës dhe është futur shkarazi në mes të pulave e zogëve. Pulat e trembura kanë nisur të kakarisin më të madhe dhe kanë dalë nga qymezje, duke rrahur krahët, kurse zoçkat i kanë ndjekur nga pas. Unë jam zemruar shumë me vajzen dhe më është bërë shumë qefi kur ka dalë babaj dhe ka qurtuar më ashpër se natën e parë. Vajza ka ullur kokën, kurse sytë e kaltër jam mbushur me lotë. Që kërkon ti këto? I ka thënë babaj. Ajo i është përgjigjur duke qarë. Unë doja t'i kërkoja falje kloçkës që e kam friksuar dje, prandaj kam ardhur këto. Babaj është kënaqur nga fjalet e vajzës. Edhe unë e kam puthur atë në sy e në faqe. Tani, si që vërejtër, unë nuk i kam vendosur titull tregimet, tekstet. Tani, bashkë me ju, do të gjejmë se cilë është titulli i këti tekste. Qka me ndoni jo? A është titulli i këti tekste pula dhe zoqët e saj? Hajde, imaginojeni pak, a mund tjetë ky titull? Po titulli tregimi për vajzën e vogël? A mund të jetë? Ose tregimi hënës? Besoj që një pjesë e madhe ju e keni qelluar. Titulli është Tregimi i hënës. Tani, pasi e gjetëm titullin, do të dëshiroja që ju ta hapni librin e gjuhës shqipe, faqen 147 dhe i nënvizojmë së bashku fjalet e panjohura. Besoj që një fjalë panjohur është kloçk apo kloçka. Kjo quhet pula kur ngro vezet për të nxjerrë zogj, ose kluk. Fëmijët që jetojnë në përfshatra besoj që e kanë dëgjuar edhe më herë këtë fjalë. Ndërsa ju që jetoni në qytete dhe nuk keni dëgjuar ndonjëherë këtë fjalë, ja tani e mësuat. Qymez, quhet koteci pulave, ose është ai vendi ku qëndrojnë pulat. Loz, shuli i derës. Ndoshta për ju edhe fjala shol mund të jetë e panjohur, andaj un po ju tregoj që është ai miti i cili e mbyll derën e kotecit. Zoçk, në këtë rast është fjala për zogun e pulës. Kakaris është tingulli që lëshon pula në rast rreziku.
në rast të rezikut. Edhe në këtë rast, pula ka kakarisur kur vajza ju është ofruar zogjve të saj. Besoj që i kuptuat, edhe shpresoj që nuk keni ndonjë fjalë tjetër të panjohur të cilën nuk mund ta kuptoni. Por në rast se keni, atëherë pyetni prindërit. Tani është rradha që ta bëjmë një analizë të tekstit së bashku. Unë i kam formuar disa pyetje me disa opsione, dhe së bashku me ju do t'i gjejmë se cila është e sakta. Kush e tregon ngjarjen? A e tregon ngjarjen vajza? A e tregon ngjarjen babai apo hëna? Hajde mendojni pak. Pra, ngjarjen e tregon hëna. Pyetja dytë. Çfarë kishte bërë vajza natën e parë? Çfarë ka bërë vajza? Kujtojni pak. A ka ndjekur qenin? E ka ndjekur pulën me zogj apo i ka ndjekur rosat? Po, është pikërisht ashtu siç po mendoni jo. Pula natën, vajza natën e parë e kishte ndjekur pulën me zogjt e saj. Po natën e dytë? Natën e dytë vajza nuk shkoi fare në qymez, apo jo? A është kështu? Apo vajza kishte mësuar nga gabime, apo kishte shkuar përsëri në qymez? Përgjigjja e saktë është se vajza përsëri natën e dytë kishte shkuar në qymez. Pyetja tjetër. Si kishte vepruar babai? Babai e kishte përgëzuar vajzën, babai e kishte përqafuar vajzën, apo ai e kishte qurtuar vajzën? Patjetër që, siç e lexuam edhe më parë, babai kur e ka parë që vajza ka shkuar përsëri në qymez, ai e ka qurtuar, mirë po këtë herë edhe më shumë se sa herën e parë. Përse ishte i lumtur babai? Sepse vajza kishte vepruar mirë, sepse vajza qante, sepse vajza ishte penduar. Atëherë, babai ishte i lumtur sepse vajza kishte vepruar mirë dhe sepse ajo ishte penduar, e kishte kuptuar gabimin të cilin e kishte bërë. Përse hëna thot, edhe unë e kam puthur atë në sy e faqa? Sepse i pëlqeu veprimi vajzës? Sepse e donte shumë vajzën, apo sepse e donte shumë pulën? Pa tjetër sepse hënës i ka pëlqyer jashtë zakonisht shumë veprimi vajzës. Si ishte përgjigjur vajza? Doja ta friksoja pulën për sëri? Doja ti kërkoja falje pulës, apo i ka kërkuar falje babajt? Pa tjetër që vajza pasi që është penduar, i ka treguar babai që ajo kishte shkuar përsëri në qymez për t'i kërkuar falje pulës se kishte friksuar një natë më parë. Edhe ne duhet të veprojmë kështu, apo jo? Në momentin që ne bëjmë gabime, atëherë duhet të pendohemi për to dhe të kërkojmë falje. Mirë po, mos i përsërisim më. Tani, lexoni së bashku me mua këtë pjesë që e kam shkruar këto. Që kërkon ti këto? I ka thënë babai. Ajo ishte përgjigjur duke qarë. Unë doja ti kërkoja falje kloçkës që e kam friksuar dia. Prandaj kam ardhur këto. A vreni, a flasim vajza dhe babai drejt për drejt me njëri tjetrin? E shohim çka do të thotë kjo. Tash, besoj që edhe më herët edhe me mësueset e keni diskutuar se çka do të thotë kjo kur dy njerëz bisedojnë së bashku me njëri tjetrin, mirë po e rikujtojmë. Pjesa një tekste, ku njerëzit flasin drejt për drejt me njëri tjetrin, quhet dialog. A kuptuat? Edhe mos e haroni, mundohuni që ta kujtoni gjithmonë. Unë e di që ju gjatë tërë kozë zhvilloni dialogje të ndryshme me njëri tjetrin, në shtëpi, në dyqan, apo në shkollë. Gjitha ato biseda që zhvilloni me njëri tjetrin, quhen dialogja. Tani, erdhi rradha të detyrat e shtëpisë. Detyrë shtëpie, keni që ta lexoni tekstin në shtëpi në librin e Gjuhë Shqipe, faqen 127, t'i gjeni foljet në kohën e kryer dhe pastaj të gjithato foljet t'i shkruani në fletore. Shpresoj se jeni ndarë të kënaqur. E tani, për fund duhet ju them që vazhdoni kështu si jeni dhe jeni më të mirët. Miru pafshim në takimet e radhës.